po pra është një port i vogël, Wörsbotel, Schleswig, Holstein. Një port i vogël. Ani është pushimit. Ani është tregtare. E gjithë ky kanal në vitin 47 në Gjermani është hapur me krah. Kështu thonë banorët e këtuhit. Një vit ishte një vit shumë i ngushtë. E shumë i shtrenjtë mas luftës së banorëve për popullin gjerman. Po i cili me punë ka rritë gjithçka. Dhe thonë këtu se 5 vjet nuk banë marrë rogë fare punëtorët, vetëm kanë punuar vetëm për bukën e gojës pa rogë fare, dhe si që thonë kanë hangër vetëm patate. E kështu një fjalë dhe me thanë turë dhe kanë lanë dojqë e kartofel. Kështu që me punë kanë arrejë gjithë qka.